Përshëndetje, jemi në njësinë administrative post-rip të bashkisë Shkodër, aty ku disa fshatra të kësaj njësie përballen me problematikën e ujit të pijshëm, teksa sa herë ka rreshtë shiu, uji që vjen në banesë atyre është i ndotur. Në këtu pranë kam dhe dy banorë të zonës, të cilët do na flasin me hollësisht rreth kësaj problematike. Atëherë, cilë është problematika që ndeshni? Problematika jonë është që uji i pishëm këtu nuk është i pishëm, edhe i kisha dosht ata që kanë në konsiderat këtë zonë, këtë ujë, të marrin një fije iniciativën edhe të rregullojnë paktën këtë sistem ujor, sepse kjo është një sistem ujor që as banjo nuk mundesh me bë me këtë ujë, jo me pi fëmija, me pi njerëzit. Kjo është kundrejt një epidemie ku njerëzit Allah nuk e kuptojnë. Nga Gjermania. Edhe po jetoj këtu, i këtë 10 ditë, po jetoj një 10 ditë katastrofë me ujin e pishëm këtij vendi. Kushdo të qoftë që ka dorën këtë punë, kushdo të qoftë që ka bërë një marrëveshje me këtë punë, unë e konsideroj këtë gjë që është absolutisht absurde për këtë popull. Edhe i shalut, që ku është shisha ujit, që është bërë, e kam bush 1 minutë, tani, të këqes me e ma tje, edhe ma vonë, ma katastrofë. Allahet njëri ju me këtë ujë. Ma mirë është delë, la është të në shi se sa me këtë ujë. Unë jam nga fshati Dragoç, një zonë e Shkodrës, një fshati Janë Shkodrës. disa fshata që përbëhen problematike. Unë jam nga fshati Dragoç, gjithë ta fshatë në këtu, 14.000 banorë, gjithë përbëhen me këtë ujë. Që ne e paguim faturën 35-14.000 lekë çdo muaj. Edhe unë i kisha lutë që mos të vinë ma me na kërku as fatura, deri sa të marrin diçka për si për me rregullu këtë ujë. Sepse është një turp i madh për këtë njerëzim që bëhen këtu në këtë vend. E kanë një ujësill shumë mirë, por nuk e kanë kujdesin ata që e kanë bërë këtë punë. Edhe ju falenderoj juve që keni ardhur si televizor, stafin tuaj, gjithë për këtë problem këtu në zonën tonë. Ju faleminderit. Faleminderit. Kemi edhe një banor tjetër i cili do të ndërgojë edhe ai për këtë problematikë. Sa problem është për ju? Ky ka problem shumë i madh. Kena ankuar paktën 2 vite si bëjmë këtë ankesë, kena protestuar 2-3 herë për këtë problem. Kam shkuar te ujësia si Shkodër jam ankuar për këtë problem, edhe asgjë nuk është bën. Ka paktën 2 vite. I njëjti ujë çdo dimër ndodhet e njëjta gjë. Herë rrin pa ujë, herë vjen uji i turbullt, herë vjen me llaç, kanë probleme edhe në banjo, prishën pajisjet e banjos. Ku i shpjet çdo ditë blej 2000 lek ujë të pishëm, 60000 lek ujë në muaj, plus fatura si vin 20000 lek, 25000 lek, 30000 lek, pak të në thojnë ujësielësi, nuk ashtu ujë pishëm, mos në asilin faturat çdo muaj në shpi. Faturat ata dojnë me i pagu, kërkojnë me i pagu, për nëshën që se nuk i paguim. Për së vështë kjo problematikë? Paktën 2 vite. Paktën 2 vite. Nuk pihet hiç ujë, është krejt ujë i turbullt. A skandal, me thënë nuk ky ujë mund të helmona. Mund kena probleme nëse nuk e shikon këtë punë ujësielësi, ma thellë këtë punë, do të helmohen njerëzit, do të kena probleme. Duhet me reagu dikush me bën diçka se po helmona me këtë ujë është problem i madh. Ndërkohë që pas 2 ditësh keni planifikuar një protestë, Po, keni thirrje për banorët e të tjerë të zonës? na jo bëjmë thirrje, Po. kush të kenë qef mu bashku me ne sa shturp, nëse nuk qona në protestë, nuk reagojnë për këtë ujë, se ky ujë, as ujë kanalit nuk është. A shturp, me këtë ujë, as banjo nuk mundesh me banjo, vim prej punet, nuk mund të bëjmë as banjo me këtë ujë. A shumë problem, duhet me reagu, mu qu tonë protestë, me reagu pak të në ujësia si të bëjnë diçka, mos të përzien ujnat. Për nërhyrjen? Ne me 29 dhjetor, në orën 10 tek ura mes qendra e Postrips, do të organizojmë një protestë kush don. Ato që ndjejnë këtë punë, le të qohen e të vinë pa dallim partijet. Në tu nuk ka dallim me partijet. Ne do ta bëjmë protestën sikur edhe me 3 vjet me dal atje. Por protesta do të jenë e gjithë për gjithë Postripën. Kush e ndjen këtë punë për familjet e veta. Ju falenderoj për këtë punë. Okej. Okay.